Përshëndetje, Eliona. Përshëndetje. Këto janë nominimet e tua të para. Cilat janë dy emra të banorëve dhe dy arsye që i çon në nominim? S'po di falloj, as s'kom me zgjidh, më fal. Nuk e ke mendu? Ju. Atë Jo, tani. Më mu, po s'po gjej, s'po di. Po ndina shumë siklet tani. Je, na duhen dy emra, Eliona. Okej, atëherë. Po, problemi është edhe arsyeja, tash hec e gjoj arsye. Po i shife dikush si ka qenë, tash nuk di unë çfarë arsye me t'jap, sepse ti duhet t'i japësh emrat dhe arsyet. Po gjithsesi, Atëherë mendoj që shko me intuit. Personin e parë që e kisha nominu, ish kon Shkurta, jo për mënyrën se si më ka fol, ose për se e kuptoj, nashti me të vërtet u prek, prej asaj gjëje, po e kum, nuk u kun, do me thonë, u tregu shumë e lehtë, mas rrëfimit u kun e vetmja që s'u ardh me më fol bashkë me Najlirin. Edhe ajo dhe qysh më ka prek, sinqerisht, u tregu shumë e dot edhe ju njerëzore. Nuk e kom prit prej saj. E po e bashkangjiti pra edhe Najlirin që aty më si veç u Me kun çfarë edhe. arsye? Me të njëjtën arsye edhe ai nuk u kun në gjendje më qu. Edhe Faleminderit. Faleminderit.